Si e më mirë e nisi seancën e re të sejntës. Por problemet në kryetares Saranda Bogujevci në kuvend ju shtuan sa po thiri votimin e prezencës. Opozita si një dit më parë nuk votonte se është në salë. Kjo i paralizoi për disa minuta punimet deri kur këtu vjen kryetari Glauko Njufca. Pasi i dështon korumi me sistem, ky nis seancën bazuar në prezencën fizike të deputatëve. Diçka e tillë u kundërshtua nga minoranca, por Konjufca thirrej në nenin pas 24 të rregullores para se të largohet nga aty. Fjollau i koni flet për majorancës dhe pastaj grupet parlamentare më rend. Asaj që ju dha fjala, në deklarimet jashtë rendit të ditës, u lafdrua me raportin e progresit. Qeveria jo në zhvlerësuar pozitivisht për zbatimin e agendës për reforma evropiane era 2. Por të dhënat ishe shqetësuese LDK-ja që u tall pak me pushtetin. Tash mos se kanë ndryshuar me inteligjencë artificiale, dhe shka është më dëmshme tek cënimi i lirisë së shprehjes. Raportin e Bashkimit Evropian e kritikoi edhe Hakia Bazi. Ky bile pati një përplasje me kryesuesen që pretendonte se nuk ja vazhdoi kohën e fjalimit. Para se unë me deklaru publikisht për më të ashtu një minutë, regjia ashtoi një minutë. Një ligjvënës kishte goxha vap e një tjetër po konsultonte një libër. Si ish minister i infrastrukturës, Palekaj u ankua për rrugën Dolz Gjakov. Oshtë turpi turpavt i kësaj ministrie. Pasardhës i ti pohoj se ka sfida. Ka të lashët të ndryshme, del uji, boran uji, duhet me sistemu. Në sol kthehet krye kovendari, e kërkon që zëvendësimin e Eman Rahmanit e Visar Korenicës në përkomisione, ta votoj edhe opozita, por mirë kuptim zgjen. Me qenë se na kemi mon një deputet nga ju, nuk po dojmë me ndërhy në qështet juve të branshme, juve mbetet juve me zi. Na ke ndihmu. Kjo kaloj me shumicë të thjesht, sikur edhe ligji për kriptoasete e mbrojtje konsumatori. Me kërkesë të pushtetit, seanca shkoi në pauzë deri në ora 14, por majoranca më nuk u kthye, e Konjufca rekomandoi që e njëjta të vazhdoj të hënën në mesditë.